Përshëndetje të nderuar shikues të emisionit Poetikun. Emocionet poetike do të vazhdojnë në ekranin e televizionit Apollon. Ky është edhe misioni jon, të përcjellim tek ju ato emocione të ngrohta të kësaj bote të bukur, të botës së letërsisë, të këtij realiteti i cili shumë herë e zbukuron në jetën tonë, shumë herë na qetëson në brenda ndjenjave dhe emocioneve tona. Do të lutojmë për vargje poetike dhe sigurisht dhe në për personazhe, në prozën e një autori. Por sot kemi përzgjedhur një tjetër autor i afërt me ne, nga qyteti i Fierit, por që krijimtaria e tij tashmë është bërë larmishme për vetë numrin e vëllimeve të tij dhe për larminë e personazheve. Në studio bashkë me ne sot është poeti dhe prozatori Ilirian Sadikaj. Ilirian, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në studion e televizionit Apollon. Përshëndetje. Ju faleminderit për ftesën tuaj. Është kënaqësi që ju kemi sonte në studion e emisionit Poetikun dhe sigurisht duke dëshiruar që të ndajmë me spektatorin të gjitha emocionet letrare. Madje jo vetëm emocionet, por edhe mënyrën, formën se si ngjizet kjo letërsi, e cila është kaq interesante. Kushdo që jeton me të, kushdo që shfleton një libër, është në gjendje të flasë me minuta dhe me orë të tëra madje për ato emocione që ai ka marrë nga vepra letrare. Por kuptohet, autori është ai i cili ka jetuar më afër me këto vepra. Dhe ne sot kemi dëshirë të udhëtojmë dhe në përvojat tuaja, në idetë tuaja, në mënyrën se si ngjizet kjo vepër letrare. Pa humbur kohë, kam dëshirë të kaloj tek pyetja e parë. Si u gjendet në rrugën e letërsisë? Çdo njeri nuk ka ndonjë plan për të bërë shkrimtar apo për të bërë gjerë, kur është fëmijë. Letërsia është shumë se sa një profesion. Unë jam bërë shkrimtar, ose më sa përpiqem të bëhem shkrimtar. Gjithë mbetemi në një rrugë përpjekjeje, është normale. Pa ditur që do besha i tillë. Mendoj që të lexuarit e shumt të bën është fillesa e çdo. Pra, gjithçka tek ju ka filluar përmes leximit.